Partia Socialiste ka mbledhur asamblen ku në fokus të diskutimeve janë zgjedhjet parlamentare të 2025-s dhe hapa që majoranca pritet të ndërmarrë për këtë drejtim. Deri tani kanë raportuar drejtuesit politik të 6 qarqeve. Përkatësisht nga Tirana, Berati, Fieri, Lezhë, Shkodra dhe Kuksi janë raportuar problematikat, por edhe objektivat për parlamentaret e 2025-s. Nga mbledhja me dyert të mbyllura, Vision Plus mëson se qarku me më shumë kritika ka qenë pikërisht ai i Tiranës për shkak të humbjes së bashkisë së Kavajës. Përpara se mbledhja e asamblesë të fillonte, kryeministri Edi Rama në një deklaratë për mediat konfirmoi se nuk pritet të bëhen ndryshime. Socialiste është në një proces jashtëzakonisht rëndësishëm dhe ne jemi shumë vetëdijshëm që është më nevojshme se asnjëherë më parë një hapje e madhe e partisë. Jo, nuk kemi sot asnjë plan për të bërë ndryshime, sot jemi këtu për të bërë një analizë edhe për të ndërmarrë veprime. Ndërkaq, Asambleja e përgjithshme do të mbulojë raportimet edhe për 6 qarqet e tjerë, ku më interesanti është ai i Vlorës pas humbjes së zgjedhjeve në Himar. Kjo bashki u fitua nga Fredi Beleri, i cili vetëm 48 orë përpara garimit u arrestua për korrupsion zgjedhor, një betejë në vazhdim me drejtësinë që është shtrirë në të gjitha hallkat e gjyqësorit e që po vendos përballë Tiranën me Athinën zyrtare.